Qytetarët shqiptar duket se po kufizojnë lëvizjet me automjete për shkak të çmimit të lartë të naftës përgjatë kësaj periudhe. Të dhëna zyrtare nga Drejtoria e Përgjithshme e Doganave tregojnë se për herë të parë pas kaq shumë kohësh, sasia e karburanteve të importuara dhe zhdoganuara në muajin prill rezulton në rënje në raport me prill 2025. Konkretisht gjatë muajit që lan pas u zhdoganuan 52.000 ton karburante nga 60.700 ton që u importuan në prill 2025, duke pësuar një rënje prej 8.700 ton. Gjithashtu shifra është më e ulët edhe se prill 2024. Por edhe nëse do bëjmë një krahasim si 4 mujor vjetërese për janar-prill 2026 janë importuar 207.700 ton karburante apo 11.700 ton më pak se e njëjta periudhë një viti më parë. Për shkak të konfliktit në linjën e mesme muaj mars edhe në vijim solli një rritje të ndjeshme të çmimit të naftës dhe benzinës në vend, duke arritur në nivele rreth 224 lekë për litër, ndërkohë që çmimet vijojnë të jenë të ndryshueshme nga dita në ditë dhe nivelet tavan të shitjes me shumicë dhe e pakic po përcaktohen nga bordi i transparencës i aktivizuar për këtë qëllim. Sa i takon mallrave të tjerë të akcizës, vjet e re rritja e importeve gjatë muajit prill për cigaret, kafen dhe birën. Konkretisht janë importuar 264 ton cigare me rritje prej 31 ton në raport me prill 2025, 962 ton kafe, që gjithashtu rezulton me rritje prej 149 ton krahasuar me muajin prill të vitit të kaluar. Importi i birës po ashtu është rritur ku zhdoganuan 4.630 ton nga 3.825 ton në prill të 2025-s, ndërsa si 4 mujor, rritje paraqet vetëm importi i cigareve ndërsa kafeja dhe bira rezultojnë me rënje. Pritshmërit janë që për shkak të nisjes së sezonit turistik veror, konsumi të shtohet në vijim për këto mallra, duke qenë se aktivitetet e shërbimeve do të jenë në funksion të plotë të pushuesve vendas dhe turistëve të huaj.